büyük sosyalize göre var. Burası Esenyurt. Thank you.
ayarlayabiliyor musunuz? 5. bir sallanıyor için. Rüzgar da yok. Burada rüzgar var. Da në zëtën ju të dashën të mirë, me të vijen në Stambol. Ju në të mbanë të lidhë rribën e sigurimit dhe të ashen një rribën e sigurimit e të sigur. Tani mund të përdojnë i pajisit elektronike. Këtën ka përnë së rrisë në borë në avionet të tanë. Një rëvëqëm që përdojnë i makave që të dërushën gjatë blikës në avionit dhe në të gjithë ambjente aeroportit. Ju falëndërojnë që zjo të të